Shkruan Lutfi Dervishi. Zgjedhjet në Imar provuan edhe njërë tjetër se çdo votë është e shtrenjtë, por edhe këto zgjedhje nuk kaluan pa probleme dhe problemi më i madh u shfaq në Tërbaç. Kandidati i qeverisë fitoi me mbi 98% të votave, duke e dëshmuar qartë se besimi në unitetin e popullit rreth partisë është i patundur. Megjithatë, fakti se në kuti përveç 330 votave të qeverisë, dolën edhe 7 vota për kandidatin e opozitës të lë një shije të hidhur. 7 votat për opozitën nuk janë një fake news, por një fakt i konfirmuar edhe nga vëzhguesit e pavarur të zgjedhjeve të së dielës. Nga 7 votat tradhtare kundër progresit dhe prosperitetit, kundër Shqipërisë turistike dhe vizionit 2030, 3 tashmë janë identifikuar. Janë 3 votat e antarëve të komisionit votimit, dhe ata dihen dhe njihen me emër dhe mbiemër. Ata mund të justifikohen dhe mund të thonë se kanë votuar kundër kandidatit të qeverisë për të testuar integritetin e procesit edhe për të dëshmuar se pluralizmi është gjallë, por ky shpjegim sërish e lë misterin e pas zgjedhur plotësisht. Kush janë 4 votuesit rebel që guxuan të prishin objektivin për 100% të votave për qeverinë? Kush janë ata që kërkojnë të njollosin emrin e mirë të fshatit dhe traditës së tij historike? Si mund të votohet kundër qeverisë më 2024-ën? Ky nuk është skandal se po të ishte i tillë do të vijë në lëvizje SPAK. Ky është rebelim dhe si i tillë duhet trajtuar. Ka vetëm një rrugdalje nga masat ekstreme. Në frymën e transparencës dhe llogaridhënies që karakterizon këtë qeveri, populli trim liridashës, paqedashës dhe demokracidashës i Tërbaçit tani pret me padurim autokritikën nga këta 4 individ që me votën e tyre duan të mbjellin frymën e përçarjes në fshat. Nuk përjashtohet mundësia që të kenë hedhur votën nga bim. Mund të jenë të rinj të gënyer, mund të kenë qenë votues që nga vapa apo emocioni kanë gabuar. Këtë gjë mund ta sqaroj vetëm një autokritikë thellë, pastër dhe e sinqertë. Cilado qofshin arsyet e tyre, ata i detyrohen bashkëfshatarëve jo vetëm një rrëfim, por edhe një kërkim falje. Në të kundër, drejtësia dhe qeveria do të thonë fjalën e tyre. Ne sigurisht që jemi një vend demokratik dhe opozita e ka vendin e vet në opozitë, por nuk mund të luhet me të sotmen dhe të ardhmen e qeverisë. Si mund të votoj dikush kundër një qeverie që qartësisht di çfarë është më e mira për veten dhe popullin e saj? Votat për opozitë, qofshin ato edhe më pak se gishtat e njerëz dorë, kërcënojnë harmoninë dhe unitetin për të cilin është investuar jo pak. 4 dizidentët ta kanë të qartë se nuk mund të fshihen si struci, duke fshehur kokën në rrën e plazhit të Himarës. Qeveria nuk do të lërgur pa lëvizur për t'i çuar aty ku e kanë vendin para drejtësisë. 4 votat kundër nuk mund të prishin festën në Tërbaç. Në një botë të mbushur me ndarje, konflikte dhe përplasje, vota në Tërbaç tregon se ne qëndrojmë së bashku, krah për krah, në udhëheqjen e lavdishme të një qeverie që çfarë nuk ka bërë që votuesit të kuptojnë se janë të lirë për të votuar 100% për kandidatët e saj. PS, pas autokritikës ose hetimit, grupi i fshatit ka përgatitur edhe këngë të re: votat tona qeverisë, uniteti nuk lëviz.